Mish të dashur, është kuapur mosafirin e parë për ditën e sotme, me mua është profesor Raman Paçarizi, me cilin do diskutojmë për konferencën që është bajt, konferencën dy ditore që është mbajtur në Berlin për Shqipën pluricentrike. Mirëmëngjes, profesor, mirë se erdhën në programin e mëngjesit. Mirëmëngjes, ju faleminderit për ftesën. Profesor, është mbajt konferenca dy ditore për Shqipën pluricentrike në Berlin në Universitetin e Humboldtit. Pa. E thash mirë se në gjuhën gjermane. Po, Universiteti i Humboldtit është universiteti më i madh praktikisht i Berlinit. Universiteti i Humboldtit është një universitet me një traditë shumë të gjatë, por më shumë se traditë ka rezultate. Është një universitet që ka nxjerr 29 Nobelist. Do të thotë nuk është universiteti më i vjetër as në Gjermani madje, por ka nxjerr 29 Nobelist. Dhe vërtet është një, është nderë, është knasi me qenë pjesë. Do të thotë s'ka qenë rasti. Ati projekti, po. Sigurisht që jo. Ka një histori të veçantë, një histori e cila është përbashkët me Berlinin, një histori e ndarjes, sepse në ky universitet prodhoi edhe një universitet tjetër pas ndarjes Berlinit, Universitetin e Lirë, apo Frei Universitet që i kanë thënë ata. Po, profesor, në këtë konferencë dy ditore, Shqipja pluricentrike, çfarë u diskutua, çfarë ka qenë e rëndësishme edhe tematika kryesore? Po, kjo konferencë në fakt është organizuar në kuadrë të programit Erasmus+, që është një program i bashkëpunimit ndërkombëtar, i në këtë rast i shkëmbimit të stafit, si më thënës, të Universitetit Prishtinës dhe Universitetit Humboldt të Berlinit. Konferenca është zgjeruar edhe për te Erasmusit, sepse në të kanë marrë pjesë edhe studiosit të tjerë të cilat nuk janë pjesë e këti projekti, por që janë logaritur të rëndësishëm, janë konsideruar të rëndësishëm për konferencen Shqipja pluricentrike. Ndështë ta është mirë me shpigu për shikusit, që dhe me thonë pluricentrike, sepse jo të gjithë mund të kenë. Edhe në këtë deshta mund të alë pak, po. Është një fushë ngushtë profesionale, dhe me thonë Shqipja pluricentrike në kuptimin e zhvillimit të Shqipës në disa qendra. Nuk është vetëm një qendër nga ku zhvillohet Shqipja, por rrethanat historike, shoqërore, politike kanë bërë që Shqipja të mos zhvillohet në vetëm një qendër të vetme, por zhvillohet në disa qendra të ndryshme. Derivon Shqipja është zhvilluar në një qendër në Tiranë dhe qendra tjetër ka qenë në Prishtinë, mirë po tash ka ndryshuar rrethanat dhe Shqipja zhvillohet edhe në disa qendra të tjera, për shembull një vatër tjetër është zhvillimi të Shqipës është në Maqedoni, ku ka shumë shqiptar dhe Shqipja e Maqedonisë, e cila përpara zhvilluar krahas Shqipës në Kosovë, tani ka marrë një drejtim paksa të ndryshëm, është ndërmjet Prishtinës dhe Tiranës. Pastaj Shqipja të arbëreshët e Italisë gjithashtu pas viteve 90 kur ata morën statusin e pakicës me drejta të organizimit të shkollove tjera, Shqipja u revitalizu të tash për zhvillohet në një drejtim të caktuar. Shqipja e shqiptarëve në diasporë e tjera, ka disa qendra dhe me thënë ku zhvillohet Shqipja dhe merë orientimet caktuara. Dhe në ditën e sotit, ka mjaftë gjuhë pluricentrike, kurse mona jënë matruala. Tani gjuhët që kanë popullat më të përqendruar, për shamull Gjermanishtja, edhe Gjermanishtja nuk është monocentrike, nuk zhvillohet në vetëm një vend, sepse dallon Gjermanishtja. Japonia mduket është monocentrike. Japonia sigurisht që është, sepse nuk kanë shumë, nuk janë të shpërndarë në për vendet të tjera, është një ishull. Gjuhët janë të çuditshme në këtë kuptim, sepse janë fenomene shoqërore dhe varen nga zhvillimet të shoqërisë, varen nga rrethanat në cilat jeton bashkësia folëse e cila i përdor ato. Po si është, do thotë, është diçka pozitive për gjuhën, ky kombinim tash pluricentrike e vendeve të ndryshme? Tani si ta marrësh, për shembull, kishte aty... Si rezultant e gjuha? Kishte aty diskutime të shumë interesante për gjuhët, kishte studime interesante për gjuhët, për shembull për gjuhët e vendeve të ish Jugoslavis, për gjuhët slave të ish Jugoslavis, të cilat në fakt po t'i shikosh në aspektin gjuhësor janë dialekte, sepse janë të ndërkuptueshme, kuptohen ndërmjet vetë, të zëmë sërbishtja dhe
malazezisht ja tash, janë gjuhë që kuptohen mes vete pa asnjë problem, dallimet janë dialektore, madje ndoshta më të vogla se sa dallimet gegrishte ndërmjet gegnishtes dhe toskrishtes. Mirpo për arsye politike ato janë diferencuar në gjuhë të ndryshme ose bosnjakishtja me malazezishtën, që janë krejtësisht të njëjta, por që folësit e tyre thonë që flasin gjuhë të ndryshme, ndonëse flasin praktikisht të njëjtën gjuhë. Tani kjo mund të ndihmoj për të quar këto dialekte, themi, për të diferencuar në gjuhë të ndryshme, por kemi raste të tjera në botë si me gjermanishtën në Gjermani dhe gjermanishtën në Austri, të cilat ndjekin të njëjtën rrugë të zhvillimit, nuk kanë bërë përpjekje që të ndahen për të diferencuar këto dy shtete, apo ata thonë edhe kombe, dikush thotë që janë kombe ndryshme, dikush thotë që nuk janë kombe ndryshme, tani është një çështje tjetër kjo sociopolitike që mua nuk më takon ta trajtoj. Po kush ka marr pjesë, profesor, në këtë konferencë përveç jush? Në këtë konferencë kishte pjesëmarrës interesant, themi në kuptim të përbërjes të tyre. Unë do të anisja me Recep Ismailin, profesor Recep Ismailin, në cili mbajti atë fjallën hyrëse duke e orientuar të gjithë diskutimin. Mund them që temat ishin të përzgjedhura dhe të strukturuar shumë mirë nga organizatorja e konferences, doktor Lumnie Isufi, e cila është një studiuese shqiptare nga Maqedonia që punon në Universitetin Humboldt dhe në Universitetin e Dortmundit. Pastaj merrin pjesë nga Prishtina ishte Lindita Rugova, që është njëkohësisht dekane e Fakultetit Filologjisë, ishte Bard Rugova dhe unë. Nga Tirana ishte Linda Mniku, fatkeqësisht Alula Jubani nuk arriti të vinte për shkaqe shëndetësore. Nga Universiteti Humboldt i Berlinit ishin morën pjesë me referate, me prezantime profesor Christian Voss dhe Robert Pichler. Ishte i pranishëm Dieter Niering, ishte i pranishëm Robert Elzin nga Kanada, ishte pati një temë shumë interesante për modelet shqiptimore, zhvillimin bifokal, themi nga dy qendra, modelin e shqiptimit zanoreve, nga Giovanni Belusho, që është një arbresh nga Italia, një nga fonetistët më të mirë të Shqipës sotme, e kështu me radhë. Dhe të ka pasë studius të huaj? Ka pasë, sigurisht, ka pasë shumë studius të huaj, ka pasë një interesim të jashtëzakonshëm nga studentët, edhe ndonëse nuk ka drejtim të Shqipes në Universitetin Humboldt ende fatkeqësisht, por interesimi për Shqipen ishte jashtëzakonshëm, dhe ajo që mund që diti ishte që shumisa njerëzve që merrin pjesë në konferencë, flisnin Shqip, kuptonin Shqip, ndonë se gjuha konferences ishte anglishtja, fatkesisht nuk ishte Shqipja, por ata kuptonin Shqipen dhe ishin marrë me Shqipen në mënyrë intensive. Është interesant se si ti ngllon një gjuhë kur flitet nga të tjertë edhe kur ti nuk e kupton fillimisht. Po, qëfar thonë për gjuhën Shqipe studiusit të huaj? Qëfar është karakteristike që ata i zgjon kureshtjen për të studiuar këtë gjuhë? Tani varet nga këndvështrimit që ata zgjedhin. Ata që merren me Shqipen, në fakt fillimisht e konsiderojnë një gjuhë me një gramatik të vështirë. Është e vështirë gramatika e Shqipes që në start për shkak se gjinia është gramatikore, nuk është natyrore, si që është në anglishtën dhe mund të dalohet letë. Shqipen në këtë kuptim është vështirë pasa gjermanishtja, pastaj mënyrat e shumëta, kapacitetet e shumëta, fjalë formuese, gjithashtu e bëjnë një gjuhë të pasur vetë vetiu, me shumë kapacitete zhvillimore për të vështirë për të mësuar. Nga të tjerët, studiusit të gjithë e gjenë të rëndësishme dhe interesante Shqipen, dhe kur i qasë Shqipes pastaj vështirë se mund të tërhiqen nga jo, ne kemi rastin e studiusve dhe studentve që vinë për të mësuar fillimisht Shqipen, ndoshta më shumë për arktim në seminarin tërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare që mbahet për çdo vit, e që më pastaj mbeten të ngjitur për Shqipen dhe vazhdojnë duke i ndihmu Shqipes, qoftë përmes organizimit të tryezave të ndryshme, konferencave të ndryshme ndërkombëtare, qoftë përmes
organizimit të projekteve, për shembull si vjet Fakulteti i Filologjisë ka arritur të realizojë 7 projekte Erasmus, pikërisht duke ju falendëruar pjesëmarrësve të huaj në seminarin ndërkombëtar për gjuhën dhe kulturën shqiptare dhe ka dhe disa prej tyre kanë arritur madje që të hapin edhe katedra të shqipes, siç është rasti me katedrën e shqipes në Universitetin e Cardiff në Prag, që është në universiteti më i vjetër në Evropën kontinentale, i cili është hapur është dhe po mbahet praktikisht nga dy pjesëmarrës të seminarit, të cilë Shqipën e ka nisë me mësu në seminarin e Prishtinës, e që janë një rast shumë interesant, për shumë Giovanna Nanci, që është italiana, dhe për shumë Vinç, që është Çek, ata nuk e flasin gjuhën e njëri tjetër dhe janë të martuar dhe ndërmjet vete në shpi flasin Shqipë. Interesant kjo. Po, kjo do të thotë është duke punuar në promovimin e gjuhës Shqipe. Sigurisht ne... Në vazhën e këtyne projekteve, bashkëpunimeve. Sigurisht që ne jemi duke punuar mjaft, por presim pak më shumë mbështetjen nga resort të ndryshëm të qeverisë Kosovës, nga shteti i Kosovës, sidomos do të ishte me shumë rëndësi po të studiohej tash, po të hulumtohej gjuha e shqiptarëve të mërgatës shqiptare në shtetet përëndimore. Në Gjermani dhe në Zvizër kemi një mërgatë shumë të madhe, e cila është e pa organizuar në këtë kuptim, në kuptimin e mësimit të Shqipës, sepse Shqipja të mësohet me orë plotësuese në baza vullnetare dhe financohet vetë nga vetë mërgjimtarët, ndërkohë që në Suedi, për shembull, Shqipja është e integruar tërsisht në sistemin arsimor të Suedisë dhe është në mesin e 10 gjuhëve më të mëdha të huaja në Suedi. Atje shqiptarët janë shumë të integruar, janë shumë të organizuar dhe ai komunitet vlen të punohet, do më thënë, situata është krejt e gatshme për të hulumtu dhe për të pasë e qka duhet bërë batutje, e gjithashtu është mirë që të studion Shqipja të ai brezi i dytë e brezi i treti mërgjimtarëve të cilët ka njësë të harrojnë Shqipen, nuk ka ndonjë interes praktik për të mësu Shqipen, por që me një angazhim jo shumë të madhë, ne mund të kryojmë atyre idejn e një dashurie nda e Shqipe, sepse edhe nëse nuk u duhet Shqipja për të punësue për nevojat të tjera praktike në vendet ku jetojnë, Shqipja mund të duhet si një gjuhë e komunikimit për të rujt lidhjet edhe kulturore, edhe familjare me vend lindjen e tyre. Kështu është situata në Gjermani, në Zvicër dhe në Itali. Do të s'ka qenë tema, do të dy ditore në konferencen, po ka qenë edhe si temë kështu që keni diskutu qoftë edhe në ato kohën e kafës, kohës e kohën e lirë, me studiuzve shqiptarë, pasi që ka qenë për shemëll në Berlin dhe për të diskutuar për popullatën që jeton në atë pjesë jashtë vendit? Po, sigurisht ne kemi bisedu me personat përgjegjës të Universitetit Humboldt, pra gjithashtu me profesor Christian Foss, për të arritë bashkëpunimin, ata janë të gatshëm të bashkëpunojnë, ata kanë një fuqi të jashtëzakonshme, një mbështetje të jashtëzakonshme financiare për të ndjekur këto projekte gjatë të cilën ne fatkeqësisht nuk e kemi. Ata kanë gatishmëri, ata kanë parë, na duhet me pas ide. Nuk e di sa kemi na ide. Do thonë, na gjithmonë ankohemi që nuk investohet për shkencën mirë, po nuk kemi bërë shumë përpjekje. Një konferencë mirë mund të organizohet me jo shumë shpenzime, por duhet këtë vullnet për këta. Ndonë se sa i përket ideve, ndoshta kësaj radhe ju ka lecu pak, përshka këse ka qenë prezente edhe ambasada e Kosovës dhe Shqipërisë në këtë konferencë? Ambasada e Kosovës dhe Shqipërisë... Keni pas mundësi të bëni ndo një kërkes në këtë aspekt? Në fakt, aty ishte një profesus... Në formë një kërkes, po si diskutimi hapër, për të hapër si temë. Fatmirësisht nga ambasada e Kosovës ishte doktor Elzim Tlana, i cili është edhe një studius i mirë, është njëri parasë gjithash i shkencës, një hulumtues i mirë, me cilin biseduam për këto çështje dhe a i shfaqe gjithë gatishmërinë brenda kapaciteteve, brenda mundësive të ambasadës, e të slatë janë shumë të kufizuara, për të ndihmuar pikisht këto çështjen që ju e ngritët tash, me drejt çështjen e shqiptarëve në mërgat, dhe po shpresoj që në bashkëpunim qoftë me ambasadën e Kosovës në kuptim të organizimit logistik atje qoftë, me mbështetjen e Ministrisë Diasporës, Ministrisë Jashtme apo të Integrimeve, ne do të mund të organizojmë
brenda vitit një konferencë në cilën do të prezantoheshin rezultatet e hulumtimeve eventuale. Mirë, por një konferencë sa për qenë nuk vlen të organizohet, duhet të organizohet një konferencë në cilën do të prezantoheshin rezultatet e hulumtimeve. Hulumtimet konkrete në teren janë hulumtimet që të kushtojnë pak. Po, profesor, nga kjo konferencë, çfarë doli, çfarë vlen të përmendet? Nga kjo konferencë doli praktikisht që... Normalisht se vlen gjitha të përmendën ato se çfarë janë diskutuar, por çfarë ka qenë më interesante? Ishte shumë interesante që Shqipja po vazhdon të përjetoj një zhvillim spakun nga dy qendra kryesore të cilat rrezatojnë në këtë kuptim. Është ai që profesor Ismaili pa të quajtur pelgu lingvistik apo gjuhësori i Tiranës dhe pelgu gjuhësori i Prishtinës, të cilët rrezatojnë më shumë të mirë po Shqipja po zhvillohet në raport edhe me trende tekniko-teknologjike dhe këto trende tekniko-teknologjike nuk ka mundësi të mos lënë gjurmë edhe në gjuhë dhe pikrisht tema ime ishte pikrisht për dialektin, themi kushtimisht, a varietetin e internetit, sepse është një gjuhë krete veçantë ajo cila përdoret në internet, është një gjuhë e cila ndryshon madje në mënyrat e përdorimit edhe varësisht se çka përdor në internet. Ta zëmë, kur shkrujmë një status në rrjetet sociale, në Facebook, ne e shkrujmë me një kujdes pak më të madhë, kur komentojmë, na bie pak interesimi dhe kujdesi dhe jemi pak më të shlirë, ndërkohë që në ato chat rooms apo në komunikimin instant të aty për atyshëm, ne përdojmë një gjuhë këtë kolokviale, një gjuhë të folur, e cila ka një stiket regullat e veta gramatikore, e që unë e kom qujtë netlekt apo dialekt i rjetit të internetit, që realizohet për mes internetit, dhe e që është interesante, ky netlekt, ky varietet, ka dalë, ka derivuar nga gjuha e folur dhe po shkon drejt një farë loj standardizimi dhe drejt një farë loj parafrimi ndërmjet përdoruzve në Kosovë dhe në Shqipëri të cilët ka nevoj që të komunikojnë dhe të ndijen të integruar dhe të ndijen pjesë komunitetit të ati lojit komunikimit. Po, profesor, gjatë shëndrimi tuaj në Universitetin e Humboldit, ju jeni profesor në Universitetin e Prishtinës, me shkuarjen atje dhe me ardhjen prej atjehit në Prishtinë, të sot keni menduar për frymën dhe ritmin e punës që zhvillohet në këtë universitet dhe me ardhjen tuaj në Universitetin e Prishtinës. Kanë gjallë pak atë kureshtjen, atë dëshirën tuaj personale si profesor, edhe studentët edhe UPJ-tjet në një standard ose spaku të mundohet të shkoj drejt ati standardit? Tash, Universiteti i Prishtinës është një universitet me kapacitete shumë të kufizuar me planin financiar. Mirë po, kjo nuk do thotë që nuk mund të punohet drejt cilësis. Këtu ka një dinamik që është të vërteta. Universiteti i Prishtinës ka një farë dinamike pavarësisht perceptimeve nga jashtë, pavarësisht fushatave që bënë kundër Universitetit i Prishtinës. Ajo është një universitet pak i madhë për të lëviz shpejt dhe gjërat e mba lëvizin pak më nga dalë. Mirë po, në Universitetin e Prishtinës e vërteta është se punohet, por këtu kërkohet në ndryshimi mentalitetit në faktë. Ajo që unë e vërejta në konferencën organizuar në Universitetin e Humboldtit, nëse prezentimi ishte 15 minuta, kishte edhe 25 minuta atyre diskutim. Dhe ato diskutime ishin konstruktive, ishin diskutime të cilat ku njerëzit bënin komente dhe pyesnin për shkak të interesimit tyre, për arsye krejtë shkencore dhe jo në përpjekje që ta zinin ngushtë dikë, jo në përpjekje që të bëshin më të menqur se ajë që ka majtë prezentimet dhe që ka hulumtu temën një vetë a dy. Ky ishte dallimi, dallimi ishte mentaliteti. Dallimit e mentaliteti është edhe të qasja e profesorit ndaj studentit. Profesori nuk ka nevoj me u kalzu ma e meqëm se studentit, se sigurisht për atë fush din më mirë se studentit, pra ndaj është aty për t'i shpjegu studentit. Nuk ka garë në mjetë profesorve dhe studentve, por ka një qasje krejt tjetër e cila i shtyn studentet që t'a zhvillojnë atë që quat mendim kritik. Dhe me thonë, Universiteti Prishtinës duhet të jetë ndryshe nga shkolla e mesme. Nuk duhet të jetë një institucion ku studentet shkojnë me detyra shtëpie dhe përsërisin mësimin e fundit,
por duhet të jetë një institucion ku profesori i orienton për ta gjetë literaturën, mësot metoda se si gjendet literatura. Studenti ta zhvilloj mendimin kritik, studenti të mësot të mendoj, sepse vetëm në atë mënyrë mund ta te i kaloj profesorin, e jo që studenti ta ketë profesorin një model të adhurushëm. Po, profesor, përveç kësaj konference, çfarë ka ndonjë plan të afërt për 2017-ën me qimin fillim? Është muaj janar, fillimi 2017-ës. Po, kjo konferencë, kjo program, kjo projekt në Berlin, sepse nuk ishte vetëm konferencë, ishte kishte ligjërata, kishte takime në kuadër të projektit Erasmus, është i dyti që realizojmë që nga nëntori, në nëntor kemi qenë në Universitetin e Pragës, unë përflasë vetëm për fakultetin e filologjisë, ndërkohë që fakultetet tjera paralelisht janë duke zhvilluar programe Erasmus, bashkëpunim universitetet të ndryshme në për Evropë, ne planifikojmë që dikun nga pranvera të jemi pjesë në projekti hulumtus me universitetet të jugut të Italisë, të Kalabrisë para së gjithash. Pastaj do të jemi, shpresoj të jemi pjesën e aktiviteti edhe me arbëneshte e Zarës, me që jemi në përpjekje të jashtëzakonshme dhe kemi një mbështetje shumë të fuqishme nga rektori Universitetit Prishtinës, profesor Marian Demaj, për të ndihmuar për revitalizimin e Shqipës atje, sepse Shqipëja atje po vdes, ne jemi duke bërë përpjekje për ta ringjallë dhe ka një farë interesim janë, disa shkëndija shprese atje që të ringjallët Shqipëja. Pastaj, sigurisht, në pjesën tjetër që nga prillë e tutje, në do t'jem shumë i preokupuar me organizimin e seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, i cili ka zhvillu një traditë, ka mri një farë kulminacioni, por që po përballet me vështirësi të shumta financiare. Profesor, faleminderit shumë që ishe pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit juve për ftesën edhe për përpjekjet për promovimin e studimeve albanistike. Me kënaqësi. Miqtë dashur, kështu patëm rastin të bisedojmë për konferencën dy ditore që ka qenë me temë Shqipja pluricentrike me profesorin Raman Paçarizi, kurse tash është koha të shohim se çfarë ka të reja nga shobizi vendor dhe ndërkombëtar.